Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Në dersat e fundit I kemi shpjeguar dhe komentuar ajetet që I sjell autori Sheikhul Islam Ibn Taymija Allahu mëshiroft, me cilat argumenton se Kurani është fjala e Allahut subhanahu wa taala, dhe se fjala e Allahut subhanahu wa taala është cilësi e tij, por nuk është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. E pastaj në radhë autori sjell ajete të cilat flasin se pra ajetet të cilat na tregojnë, flasin rreth Kuranit, rreth librit të Allahut, dhe na tregojnë se ky Kuran apo ky libër i Allahut subhanahu wa taala ka zbrit prej Allahut subhanahu wa taala. Ka zbrit prej Allahut. Për shembull, autori sjell si argument ajetin ku Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak." Dhe këtë libër të cilin e kemi zbrit ne është I bekuar, pra është plot bereqet. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin, sa se kur ta zbritnim këtë Kur'an mbi ndonjë mal, la ra'aytuhu khashi'an mutasaddian, ti do ta sheh atë mal të përulur, dhe cili do të thërmojë, do të bëhej një plor. Kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, thuaj këtë Kur'an e ka zbrit shpirti I shenjtë I pastër prej Zotit të tij, edhe ka zbrit me të vërtetën. Dhe ajetet tjera që I sjell autori, ne para se me shpjegu këto ajete dhe me komentu, do ta marrim sonte inshallah në hyrje të shkurtër se si do të besohet pra zbritja e Kuranit prej Allahut subhanahu wa taala te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për ajeteve tjera që flasin këtë temë, ajetën surën Shuara, ku Allah thot: "Nazala bihi ruhul amin." Këtë Kur'an e ka zbrit shpirti besnik. Është fjala për Xhibrin alayhis salam, që do ta shpjegojmë. Ala qalbika litakuna min al-mundhirin, I cili ka zbrit në zemrën tënde që ti jesh prej paralajmësve. Po fjala inzal, zbritja, siç e kemi marrë edhe më herët, hyn në definicionin e Kur'anit. Po kemi thënë që Kur'ani është kalamullah, fjala e Allahut, ghayru makhluq munazzal, I pa krijuar edhe I zbritur, po që ka zbrit prej Allahut subhanahu wa taala. Mirë, nëse ne I kthehemi kësaj fjale, po fjala nazala ose anzala në Kur'an ka zbrit ose është zbritur, edhe ngjashme me këto, e shohim se ka ardhur në forma ndryshme në Kur'an. Për shembull, një prej forma është se ka ardhur në mënyrë të pakufizuar. Pra Allahu subhanahu wa taala kur flet për një gjë që ka zbrit, nuk e tregon se prej nga e ka zbrit. Për shembull, në surën Hadid në ajetin 25, Allahu thotë: "Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas." Ne kemi zbrit hekurin, në të cilin ka forcë, fuqi të madhe, edhe dobi të shumta për njerëz. Prej nga ka zbrit hekurin, Allahu subhanahu wa taala nuk po përmend. Po ashtu në surën Zumar në ajetin e 6 thotë: "Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj." Allahu subhanahu wa taala prej kafshëve shtëpiake ka zbrit për juve 8 çifte. Prej nga I ka zbrit, pra nuk e përmend Allahu subhanahu wa taala. E dyta është kur Allahu subhanahu wa taala e përmend vendin apo atë skajin prej nga I ka zbrit, për qëllimin. Thot për shembull në surën Nahl ajetin 65, "Wa anzala minas sama'i ma'an." Allahu prej qiellit ka zbrit ujë. Pra ka zbrit shiun. Prej ku ka zbrit shiun? Prej qiellit. Për qëllimi është prej lart, prej rrethë. Edhe treta kur Allahu subhanahu wa taala përmend se do të thonë kjo zbritje ka nisë dhe ka filluar prej tij. Por direkt prej Allahu subhanahu wa taala. E gjithmonë këtë Allahu subhanahu wa taala përmend kur flet për Kur'anin. Qysh I pa jetën më lart. Kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Thuaj atë, pra Kur'anin e ka zbrit shpirti I pastër prej Zotit të tij. Prej ku? Pra prej Allahu subhanahu wa taala bil haqq, me të vërtetën. Law anzalna hadha al-Qur'ana, thotë sikur ta zbritim këtë Kur'an, po Allah po tregon se ka zbrit prej tij. Edhe çush e pa jetën në hadha kitabun anzalnahu mubarak. Kjo është libër I bekuar, plot bereqet cilën e kemi zbrit ne. Po ka zbrit prej Allahu subhanahu wa taala. Përderisa është kështu, atëherë ne duhet ta shikojmë këtë çështje. Pra aty kur përmend fjala zbritje me pjesën min, prej,
Kjo do të kuptohet sikur ajo rregulla ose parimi që kemi shpjeguar në një prej dersave të kaluara, sa i përket atribuimit të çështjeve ose gjërave të Allahu subhanahu wa taala. Pra nëse ajo që ka zbrit prej Allahu subhanahu wa taala është qenia, e cila qëndron vetiu, pra nuk është e detyruar të qëndrojnë në një qenie tjetër, mirë po është qenie që qëndron vetmas, atëherë zbritja e saj ka për qëllim krijimin, pra që ajo është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. E kemi zbritur, po e kemi krijuar për ju. E nëse është cilësi, atribut, atëherë do të zbritja e ka kuptimin që është cilësi prej Allahut subhanahu wa taala. Pra Kurani ka zbrit prej Allahut, pra është cilësi prej Allahut. Në bazë të këtij parimi, në bazë të rregullave, e shohim se argumentimi i Shehul Islamit Ibn Taymiyes me këto ajete është i drejtë. Pra më tregu se Kurani është atribut cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Për arsye se përderisa zbritja e Kur'anit është prej Allahut subhanahu wa taala, atër kuptimi do të thonë asaj është se Allahu subhanahu wa taala ja ka atribuar vetes Kur'anin në kuptimin e atribuimit të cilësisë tek i cilësuari, apo i atributit tek ai që i atribuohet këtë cilësi. Prandaj çdo herë që e shohim këtë fjalën min prej në Kur'an kur flet për Kur'anin, po min Allah, prej Allahut ka zbritur, ose min Rabbik, epizotit ton, gjithmonë do të pra ta kuptojmë edhe ta shpjegojmë, ta interpretojmë sipas asaj rregulle që kemi shpjeguar më herët, kur kemi folur për fjalën ose ajetin në surën Toba, ajeti 6, ku Allah thotë fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Nëse ndonjëri prej idhujtarëve kërkon strehë të ti, mbrojtja atë të jepja këtë strehë në mënyrë që ai me dëgju fjalën e Allahut. Po fjalën e Allahut, këto Allah subhanahu wa taala Kur'anin përçun fjalën e tij dhe pi atribon vetes, fjala e Allahut. Prandaj ngjajshëm çush kemi thënë për ato, themi edhe për kur themi që Kurani ka zbrit prej Allahut. Po kemi shpjeguar më lart që nëse një gjë që i atribuohet Allahut subhanahu wa taala është qenie, që është të ndarë, edhe qëndron vetmas, atër kjo është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. Mirë, po nëse është kuptim ose domethënia është cilësi e Allahut subhanahu wa taala. Po dallimi, çu kemi thënë edhe më lart kur kemi të bëjmë me fjalën e Allahut, pra fjala e Allahut, për atribuohet Allahut ose disa krijesave që ju kanë atribuar Allahut, që është për shembull devja e Salihut. Allah thot naqat Allah, devja e Allahut. Ose kur flet për çabën thot Bejtullah, shtëpia e Allahut. Ose ardullah, toka e Allahut, ose rizkullah, rizku i Allahut. E kështu me radhë. Don këto janë qenie, të cilat qëndrojnë vetë. Pra nuk janë kurzuara me qëndru dikun tjetër. Përderisa janë vetë, atëherë atribuimi atyre te Allah subhanahu wa taala është atribuimi i krijesës te krijuesi. Mirë, po pse Allah subhanahu wa taala këto gjëra ja bashkangjet vetes ose ja atribuon vetes për me tregu nderimin ose respektin për këto krijesa, po që kanë pozitë se sa krijesa tjera. Pra nuk ka qenë devja Salihut sikurse devëve tjera. Nuk është çabja sikurse ndërtesat ose shtëpi tjera, mirë po është Bejtullah, shtëpia e Allahut, e kështu me radhë. Pra sikurse çabja, po ashtu edhe devja janë krijesa pavarën, janë krijesa ndara. Nuk janë, do thotë, krijesa që ose qenie që do të qëndrojnë tek një qenie tjetër. Prandaj edhe atribuimi i tyre te Allah subhanahu wa taala është çështja atribuim i krijesës te krijuesi. Për dallim prej cilësive të Allahut, që është të folurit të Allahut, ose mëshira e Allahut, ose dëgjimi i Allahut, shikimi i Allahut e kështu me radhë. Kto janë kuptime, janë domethënie që nuk qëndrojnë vetë, po patjetër do të qëndrojnë në një qenie tjetër. Përderisa është atë kur Allah subhanahu wa taala atribon vetes, atëherë për qëllim pra është që më atribu cilësinë të cilësuarit. O këtë atribut Allah subhanahu wa taala pra atribon vetes nga se është cilësia e tij. Edhe në këtë mënyrë, kur e shpjegojmë këtë çështje, do të thonë kështu detajisht edhe duke u bazuar në argumente prej Kuranit, edhe me shpjegimin që ja ka dhënë dietarët këtyre ajeteve, atëherë shohim që vërtet Shehul Islam Ibn Taymiyes ka sjell argumente të forta, edhe argumente në vendin e duhur që tregojnë se
vërtet Kurani është zbrit prej Allahut, pra është cilësi prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe këto ajete ose këto argumente tregojnë ose vërtetojnë dhe pohojnë edhe akiden e Ahlus Sunnetit. Cilët thonë se Kurani është fjala e Allahut, shkronjat edhe zëri që dëgjohet prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe që dëgjohet prej, do thonë zëri me cilin lexohet fjala e Allahut subhanahu wa taala. Pra shkronjat, fjalët e Kuranit dhe kuptimet domethënë të tyre do thonë janë fjala e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Kurani si fjala e Allahut subhanahu wa taala është ajo që Xhibrili e ka dëgjuar prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu pastaj e ka urdhëruar Xhibrilin që m'ia kumtu dhe m'ia përsëll Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur Xhibrili ja ka përsëll Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kështu, ajo fjala e Allahut subhanahu wa taala është bë Kur'an. Kemi do thotë edhe gjëra tjera me cilat Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar Xhibrilin m'ia përsëll dhe m'ia kumtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk janë Kur'an. Për shembull, në një fetva ose në një përgjigje, kur njerëzit kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka ditë përgjigjen për to, e ka ardhur shpallja prej Allahut subhanahu wa taala përmes Xhibrilit, mirë po kjo nuk është Kur'an. Po ashtu disa hadithe që janë kutsia. Hadith kutsi, do të thotë që Allah subhanahu wa taala i ka thonë, pra hadithe që vetë Allah subhanahu wa taala i ka fol, edhe ato ja ka përcjell Xhibrili Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po këto nuk janë Kur'an. Pra, atëherë kur Xhibrili ja ka përcjell pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në formën ose kuptimin, cilësinë e Kur'anit, ajo që e ka përcjell Xhibrili te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është bë Kur'an, ose është Kur'an. Edhe Kur'ani nga aspekti që është fjala e Allahut subhanahu wa taala i ka disa nivele. Kjo është shumë e rëndësishme me kuptu. Për arsye se shumë njerëz kanë deviju, ka se nuk kanë bërë dallime mes këtyre fazave apo niveleve në për cilat kalon Kur'ani. Niveli i parë ose shkalla e parë është niveli i shkrimit ose librit. Po Kur'anin Allahu subhanahu wa taala ka shkruar në një libër të kaj, pra në Lauhul Mahfuz. Pra në ka shkruar tek libri i tij ose që është ai, edhe cilën Allahu subhanahu wa taala e çon në Lauhul Mahfuz, pllaka e ruajtur. Bel huwa Qur'anun Majid fi Lauhul Mahfuz. Allahu subhanahu wa taala thotë ky Kur'an ose ai është një Kur'an i madhështor, i cili është në një pllakë të ruajtur. Edhe ajete të tjera që flasin rreth kësaj janë shumë. Edhe kjo fjalë, vërtet ky nivel ose kjo fazë, që është niveli i shkrimit të Kur'anit, përmes saj ne kuptojnë edhe therrën që ka ardhur për Ibn Abbasit radhiyallahu anhu. Që shumë prej historive të bidatit ose të sekteve, grupeve të humbura kanë keq interpretuar. Çfarë thotë Ibn Abbasi? Siç e transmeton, do thotë në Sahih dhe të tjerë. Këtë thar, thotë fusil al-Qur'anu min adh-dhikr. Kurani është nda prej dhikrit, pra për qëllim është prej pllakës të ruajtur, prej librit të Allahut që është te pllaka e ruajtur, ose që është shkruar pllaka e ruajtur. Fa wudi'a fi bayt al-'izzati fi as-sama'i ad-dunya. Edhe kur është nda prej aty, thotë është vendos në Beitul Izza, ose nëse përkthejmë janë shtëpia e krenarisë në qiellin e dunjas. Fejale Gjibrilu yunziluhu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yurattiluhu tartila. Edhe thot pastaj Xhibrili ka zbrit te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka lexuar ato. Po kur tu bëhet Ibn Abbas që Allah subhanahu wa taala ka zbrit Kur'anin në Beitul Izza, kjo është ajo faza ose çaj niveli i librit ose i shkrimit. Pra e para gjë që ju ka shpall pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej Kur'anit është se Allahu e ka nderuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me këtë Beitul Izza, me këtë shtëpi të krenarisë i cila është në qiellin e dunjas. Po është qiellin e dunjas, qiellin që rrethon këtë botë. E ka nderuar pra Allah subhanahu wa taala pejgamberin dhe ka vendosur Kur'anin në formë të shkruar në këtë shtëpi. Para se Allah subhanahu wa taala t'i flas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë Kur'an. Pa para se Allah subhanahu wa taala t'i shpall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe t'i flas me këtë Kur'an. Pra Allah subhanahu wa taala ashtu ka dëshiruar me tregu madhështinë e këtij Kur'anit. Ton tek spari tek banorët e qiellit që është duke përgatitur zbritjen e librit madhështor, saqë e ka vendosur në Beitul Izza, pra në qiellin e kësaj bote. E pastaj Allah subhanahu wa taala ka shpall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë Kur'an, pra çështë sa më lart i ka fol Xhibrilit edhe ka urdhëruar ja përcjell pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qase siç e dim,
Kurani ka zbrit varësi të rrethonave, varësi të ngjarjeve. Nuk ka zbritur gjithsej për një herë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj çu kemi shpjeguar më herët, kur Allah subhanahu taala ka folur me këtë Kur'an, të folur të Allahut me këtë Kur'an nuk do të kuptuar që është i pa fillim, siç kanë thënë disa prej grupacioneve ose sektën islam. Pra nuk është të përkundrazi, Allahu subhanahu taala ka folur me këtë Kur'an si në varësi të ngjarjeve, ashtu siç i ka ndodhur pejgamberit ose siç i kanë ndodhur pyetjet ose në varësi të një ngjarje Allahu subhanahu taala ka zbrit pastaj. Edhe Kur'ani është e njohur do thonë në shkencën e hadithit, do shkaqet arsyet pse ka zbrit Kur'ani. Pra i përmenden disa hadithe, të cilat tregojnë se ky ajet ka zbrit për këtë qëllim ose për shkak të kësaj ngjarje kështu më radh. Prandaj kur Allah subhanahu taala ka folur këtë Kur'an ose ka folur me këtë Kur'an e ka dëgjuar Xhibrili alayhis salam. E pastaj që thamë ja ka përcjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë 23 viteve që ka zgjatur shpallën. Po kjo është niveli i parë ose faza e parë për Kur'anit. E dyta është e ngjashme me këto, mirë po është faza të shkruarit, jo e librit, Kur'ani si libër. Mirë faza të shkruarit ose niveli të shkruarit. Për shembull mushafa që kemi në para nesh, do thonë nga aspekti si mushaf ato janë libri i Allahut subhanahu taala. Po fjala e Allahut subhanahu taala është shkruar në këto Kur'ana, në këto mushafa. Pra ai Kur'an është shkruar në mushaf, edhe është bë kitab, pra libër i shkruar. Po ashtu e dina që Kur'ani pra është me këtub i shkruar edhe në fletët që janë në durët e melekëve. Që Allah subhanahu taala i përmend, që kemi thënë edhe më herë ndërsa tona në surën Abese. Edhe treta, niveli i tretë është kur Kur'ani lexohet edhe dëgjohet për tjerëve. Pra Allah subhanahu taala kur ka dëshiruar me dërgu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si pejgamber, si dërguar tek njerëz, e ka folur me këtë Kur'an. Edhe këtë Kur'an e ka dëgjuar Xhibrili alayhis salam. Edhe ka urdhëruar që më ja përcjellë, më ja kumtu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si Kur'an. Po ky Kur'an është ai i cili ose ky libër është ai i cili ka dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky Kur'an është argumenti ose prova që ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose që ja ka dhënë Allahu pejgamberit sallallahu kundër njerëzve deri në ditën e kiametit, deri në ditën e kiametit. Pra kur Allahu subhanahu taala ka folë, ka dëgjuar Xhibrili, edhe ai ka përcjell Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për shembull fjalën Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ajetin e parë. Lezo me emrin e Zotit tonë i cili ka krijuar çdo gjë. Pra Xhibrili ka dëgjuar pe Allahu subhanahu taala, pastaj ja ka përcjell pejgamberi sa me Muhamedit sa me ka dëgjuar pra ashtu të freskët, të pastër direkt pe Xhibrilit alayhis salam. E pastaj do thotë ja ka përcjellur umetit e tij si fjala e Allahut subhanahu taala, dhe kjo është pra çaj fjala e Allahut që ne kur e lexojmë do shpërblehemi për të. Që ka ndonjë hadithe të shumta që nëse ne shkruajmë e lexojmë prej Kuranit, ne kemi spaku edhe shpërblime. Edhe kjo pra është ai Kur'an që Allahu subhanahu taala i ka sprovu njerëzit me to. Po i ka vënë para provës. Kush po e pranon këtë fjalë të Allahut subhanahu taala dhe kush do të po refuzon ato. Prandaj Allah subhanahu taala këtë Kur'an e ka quajtur Furqan, dallues, i cili dallon të vërtetën prej të pavërtetës. Ai dallon hakun prej batilit. Allah thotë baraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Në surën Furqan ajetin e parë. Thotë i madhreshëm është ai i cili e ka zbrit Furqanin tek robi i tij që të jetë pastaj paralajmërues për këtë krijesat. Pra Allah subhanahu taala po i shon Furqan. Prandaj ka dallim mes ajeteve të Kuranit që Allah subhanahu taala i ka folë dhe ka urdhëruar Xhibrilin ja përcjell pejgamberin sa në formën e Kuranit, edhe çështja më lart prej gjërave tjera që Allah subhanahu taala i ka shpallë te pejgamberi, çështja janë fatfat apo hadithet kutsie kështu më radh. Prandaj edhe selefi, dietarët e selefit pa prej sahabeve, tabiinëve kështu më radh kanë bërë dallim mes leximit dhe të lexuarës. Po kur lexohet Kurani është fjala, ka dallim mes leximit dhe asaj që lexohet. Prandaj ka thonë el kalam kalamul bari was sautu al qari. Fjalët janë fjalët e Allahut, krijuesit, mi po zëri është zëri i lexuesit. Pra kur të lexohet Kurani i kemi dy anë, dy aspekte që janë ndara me njëra tjetrën. Nuk janë të lidhura domosdoshmërisht njëra me tjetrën. Po ka dallim mes leximit
edhe mes asaj që lexohet, mes lexuarës. Nga se leximi është vepër e robit. Po njeriu kur lexon, kjo është vepër e robit. Kurse ajo që lexohet është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Pra ajeti më lart që lexuam, Allahu po thotë hatta yasma kalam Allah. I japi ti siguri dhe mbrojtje atyre idhujtarëve që kërkojnë siguri prej teje, në mënyrë që ata mi dëgju fjalët e Allahut. Po kush ja ka lexuar atë fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka kanë dëgjuar ata? E kanë dëgjuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ajo që dëgjohet nga aspekti ose ana e zërit, kjo është zëri i lexuesit. Mirë, po nga aspekti i fjalëve, i shkronjave dhe i kuptimeve, kjo është fjala e Allahut subhanahu wa taala. A njëjta themi edhe nga aspekti ose ana e shkrimit. Pra ajo që shkruhet është Kur'an. E kjo është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Ajo që hyn do thotë në atë nivelin e shkrimit ose nivelin e librit, që e thamë më lart, nivelin ose fazën në për cilën kalon Kurani është edhe që shkruhet ai. Pra ajo që shkruhet është fjala e Allahut subhanahu wa taala, mirë po vet fleta ku shkruhet ajo apo ngjyra, boja në cilën shkruhet e kështu me radhë, këto janë krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj do të mi bë dallim, mos mi konsideru këto dyja të njëjta. Po nga aspekti i leximit, po shpresojmë që ka diçka që është krijesë e krijuar prej Allahut subhanahu wa taala, edhe diçka tjetër që do thotë është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Pra është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Po fjalë si fjalë që lexohen, këto janë fjalët e Allahut subhanahu wa taala, fjalët e krijuesit. Kurse zëri që del prej lexuesit, kjo është do thotë zëri i tij është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. A njëjta është çështja e shpjeguar për radhët e mushafat. Po kur flasim për Kur'anin si i shkruar. Pra ajo që shkruhet është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Edhe do thotë është cilësia e Allahut e pa krijuar. Mirë, po çështë janë fleta, ngjyrat e kështu me radhë, ato janë krijesat e Allahut subhanahu wa taala që do thotë i kanë vepruar ose i kanë krijuar vetë njerëzit. Për këtë arsye Imam Ahmedi, Allahu shëroft, kur ka folën këtë temë, ka sjellni definicion shumë të rëndësishëm, ka thonë men qala lafdhi bil Qur'ani makhluq fa huwa mubtadi'. Wa men qala lafdhi bil Qur'ani ghayru makhluq fa huwa mubtadi'un aydan. Ai që thotë shqiptimi im me Kur'an është i krijuar, kjo është bidatxhi. Por ai që thotë se shqiptimi im me Kur'an është i pa krijuar, edhe kjo është bidatxhi. Pse ka thonë këtë fjalë Imam Ahmedi, Allahu shëroft? Nga se fjala në arabisht, lafdhi, shqiptimi im, i përmban dy kuptime. Pra ose është për qëllim të shqiptuarit, që është vepër e robit, kur ai shqipton Kur'anin, e lexon Kur'anin, atë nga ky aspekt është në rregull kjo shprehje, është e pranuar. Asaj është që thamë është krijesë Allahut. Por robi kur shqipton diçka, kur fol diçka, kjo është vepër e tij. Edhe dim që veprat e robërve janë të krijesa, Allah subhanahu wa taala i krijon ato. Mirë po, me këtë fjalë mundet me qenë për qëllim edhe ajo gjë që shqiptohet. Pra në këtë rast kur lexohet Kurani. Pa kur thonë shqiptimi është për qëllim ndoshta ajo gjë që shqiptohet. Qase kjo fjalë në gjuhën arabe ka këto dy kuptime, ose vjen kuptimin e infinitivit, po emrit folor, ose vjen kuptimin e të vepruars, po kundrinës. Ngjashëm me këto kemi shumë fjalë në arabisht, për shembull fjalën krijim, khalq. Krijim ose vjen kuptimin e infinitivit, po emri folor që është cilësia e Allahut, krijimi i Allahut, mirë po vjen edhe në kuptimin e të vepruarës. Po ne themi ky univers është krijimi i Allahut. Mirë po në këtë rast është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. Po vjen kuptimin e që Allahu e ka krijuar ato. Mirë po si krijim, kjo është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Pra ngjashëm, mos e keni lënë kërën kesh. Pra ngjashëm e themi edhe fjalën lafz, shqiptimi. Po mundet marrë në kuptimin në arabisht me lfudh, diçka që shqiptohet. Ajo që shqiptohet kur ne lexojmë Kur'anin, kjo është fjala e Allahut subhanahu wa taala, nuk është e krijuar. Prandaj kush thot shqiptuarit tim ose shqiptimi e Kur'anit është i krijuar, atëherë kjo është bidatxhi. Pse nga se nuk lejohet me thonë këtë fjalë. Ka se ka mundësi që të interpretohet që qëllimi është me
Pra që është me infinitivin, me emrin folor, apo të ketë për qëllim, ose të interpretohet që për qëllim është ajo e cila veprohet, ose ajo e cila shqiptohet në këtë rast. Nëse është për qëllim infinitiv, ose emri folor, që është kjo është e saktë. Nëse kjo është vepër e robit, edhe ai që do thotë robi kur ai që e shqipton robi, do thotë të shqiptuarit e tij, kjo është krijesa e Allahut subhanallahu. Mirë, po nëse për qëllim me lfut, pra ajo që shqiptohet, ajo që lexohet, atëherë kjo është fjala e Allahut, nuk është krijesë. Pse nga thonë pra Imam Ahmedi këtë për arsye nga se disa prej bidaxhive, pejgamberët dy datë që kanë qenë mu'tazilit apo xehmit, se ata kanë pas mendimin që Kurani është i krijuar prej Allahut subhanallahu wa krijesa e Allahut, e kanë mbulu këtë bidatën e tyre përmes kësaj fjale. Pra kanë sjellë një fjalë e cila mund të përmbajë dy kuptime, edhe kuptimin e saktë, edhe kuptimin e pasaktë ose të pavërtetë. Mënyrë që njerëz mos më mujt mi kritiku ata. Por nëse ai ka thonë këto, ka thonë, s'ke mujt mi kritiku, se do të thonë edhe përmban kuptimin e saktë dhe kuptimin e pasaktë. Aspekt dietarët kanë thonë që është e ndaluar me përdor këtë fjalë. Ja kjo ka qenë njëra prej arsyeve pse i ka ndodhur ajo fitnja e Imam Buhariut. Allahu mëshiroft. Keni dëgjuar do thotë për fitnën që i ka ndodhur Imam Buhariut. Fitnë për shkak të cilës Imam Buhariu ka kërkuar pe Allahu subhanahu teala që më ia marr shpirtin. Me vdek para se mu fitnos. Ajo është se disa prej dietarëve kanë menduar që Imam Buhariu ka thonë lafzi bil Kurani makhluk. Shqiptimi me Kur'an është i krijuar. Çfarë kanë kuptuar? Që ka në një prej transmetimeve. Mirë, Buhariu nuk ka pas për qëllim. Pra ka pas për qëllim kuptimin e saktë, interpretimin e saktë. Mirë, po këta dietarë për shkak se kanë qenë shumë të vendosur në pasimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po nuk kanë shumë për në asnjë gjë. Nuk janë mjaftuar që Imam Buhariu ka dhënë këtë fjalë ose ka thënë këtë shprehje në këtë formë kështu, do thotë të pa detajzuar, por vetëm në formë përgjithshme, fort përmbledhur. Për këtë arsye edhe do thotë kanë lënë nuk kanë transmetuar mu hadithe për Imam Buhariut. Pse ka thënë që Imam Ahmedi ka thënë që kush thot këtë mënyrë është bidaxhi. Atë ka thonë njëtën, prandaj nuk kanë transmetuar hadithe më për ti. Mirë, po ne e dimë që vetë fakti që Allah subhanahu taala ka vënë librin e Imam Buhariut, pra sa në ti librin më sakt pas librit të tij, kjo tregon se Imam Buhariu do thotë nuk e ka pas atë mendim të kotës, atë besim të padrejt, pa vërtet. Mirë, po do thotë ka pas për qëllim, do thotë mendimin ose kuptimin, interpretimin e saktë të asaj fjale. Edhe do thotë Imam Buhariu ka dhënë një libër tjetër i cili flet rreth kësaj çështje, po e ka shëruar detaje, që quhet Khalq Af'al al-Ibad, ose që veprat e robërve janë të krijuara. Sidoqoftë do thotë çështja e kësaj cilësie të Allahut, për të folur të Allahut të Kuranit, është një çështje që ka shumë detaje, është një çështje shumë e gjatë, rastësisht është fol shumë. Saqë edhe vetë shkenca e ilmul kelamit është shujt për shkak të kësaj fjale, ose për shkak të kelamit, për të fjalës të Allahut subhanahu taala. Për ilmul kelam janë gjithë ata që e kanë kundërshtuar ehli sunetën rreth akides ose besimit tyre rreth foljes të Allahut ose rreth Kuranit të Allahut. I thartë ilmul kelamit ose më të kelimun që i quhen. Ka se kjo është çështja më madhore që është në meselën e emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu taala. Nuk ka çështje do thotë më madhështore se çështja e cila ka shkaktuar paqartësi ose probleme të shumicës së njerëzve. Po të ata cilët kuptohet nuk e kanë ndjek rrugën e selefit. Po është cilësia e parë e cilës kanë folë njerëz, ose ka kundërshtuar në kanë besuar që kanë besuar sahabët edhe të parë tonë. Po është folja e Allahut subhanahu. Kjo çështja e parë ku kanë rrit këmbë të njerëzve, edhe okupacione dhe sekte ndryshme. Prandaj do të folë shumë rreth kësaj çështje. Do të kanë shkruar i thartë të bidatit, ju kanë kundërprezhish i thartë të sunetit, dietarët e ehli sunetit dhe kanë shëruar detaje këtë çështje. Kjo që përmendëm më është vetëm do thotë diçka në mënyrë pika të shkurtë, se si do të besuar pra që Kurani ka zbritur prej Allahut subhanahu wa taala. E pastaj inshallah në dersën e ardhshëm ne do të shpjegojmë edhe ajetet që autori sjell si argument në këtë temë. Allahu alem. Sallallahu alaihi wa sallam.